pre të VE-s, duhet të rrisin kapacitetet e tyre, duhet të rrisin shpenzimet, jo sepse po vjen dikush në shtëpinë e bardhë, kushdo ai apo ajo të jetë, por sepse apo për shkak të Europës edhe për hir të vet atyre. Së dyti, nëse më kujtohet mirë, before 2016. Përpara 2016-s ishte po e njëjti diskutim. Ishte Donald Trumpi që tha NATO-ja është e vjetëruar dhe pati diskutime. Por faktet tregojnë se me Donald Trumpin në shtëpinë e bardhë NATO-ja u bë më e fortë, jo më e dobët, sepse ajo çfarë u konfirmua si objektiv më parë, 2% shi i famshëm, beti i tillë, dhe në qoftë se sot, mbrojtja europiane është më e fortë apo është bërë më e fortë, kjo ka të bëjë me trysnin amerikane. Kam qenë dëshmitar veti saj për të rritur shpenzimet. Kështu që politika është politikë, zgjedhjet janë zgjedhje. Ka një mbi balkanizim të politikës edhe në SBA. Por në fund fundit Donald Trumpi është Donald Trumpi. Ditën kur zgjedhjet mbarojnë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kthehen punës së tyre. Dhe nuk e shoh këtë si tragjedi, sepse në fund fundit është demokracia amerikane ajo që do vendosë. Dhe çfarë do të vendosen e dinë më mirë. Ashtu siç kanë garantuar edhe etërit themelues. Pra, të mendosh që do të vinë ndonjë rrezik nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kjo nuk kupton që vërtet kemi nevojë për një ekspres. Kemi nevojë vërtet për një ekspres. Senator Shaheen.